të përbashkëta në parlament dhe a do të përfshi agenda juaj politike edhe aksion jashtë parlamentit, ashtu si kurse edhe pjesa tjetër, grupimi Zotit Berisha po e shuaj, kanë deklaruar se do të bëjnë protesta dhe do të përgatiten edhe për zgjedhjet vendore. Ju po përgatiteni edhe për një aksion jashtë parlamentit? Faleminderit. Si në disa çështje që ngritët juve, shumë shkurt, ajo se çfarë u deklaruan këtu ishin prioritetet parlamentare të veprimtarisë së grupit parlamentar, Partisë Demokratike. Sigurisht unë nuk dua asnjëherë që të ngelen pas me të shkuarën, tash edhe në fjalën time. Çoroditja e opozitës në fakt e ka shtruar, e ka bërë të lehtë Edi Ramës të bëjë përshesh. Sot do duhet të kalojmë, besojmë ne, do duhet të kalojmë në akte dhe veprime konkrete. Dhe ajo që na bëm bashkë, besoj janë pikërisht, besojmë ne, janë këto çështje, janë këto prioritete. Si reforma legjislative, ashtu edhe çështjet e kontrollit parlamentar, ashtu edhe të menduarit për qytetarët. Aksioni politik është ai që na bëm bashkë. Sigurisht këto janë çështjet të cilat do të konkretizohen, disa prej tyre kanë filluar si reformat, apo dekomunizimi, edhe çështjet e tjera të natyrës ekonomike, energjetike, do të konkretizohen dhe aty pastaj secili do të mbajë qëndrimin e vet. Edhe një herë tu asheroj. Për ne, që kemi rënë dakord për këtë çështje, ajo se çfarë na bën bashkë apo pikërisht këto gjëra. Deputetët kanë qëndrimin e tyre, kanë vizionin e tyre, kanë optikën e tyre për çështje. Dhe unë kam përshtypjen, ta them edhe këtë, kam përshtypjen që për këto çështje nuk ka asnjë dallim, nuk ka asnjë lloj dasie mes nesh. Përshtypja ime dhe besoj është edhe të tjerëve.